Kiara Tito reagon si një luanesh dhe denoncon njerëzit që përdorin emrin e saj dhe të Luizit për përfitime të tyre vetjake në kurriz të shumë njerëzve. Kiara Tito ka reaguar edhe një herë tjetër në lidhje me giveaway fake, me gjërat fake që janë duke folur në lidhje në emër të Luizit, por edhe të vetë Kiara Titos. Ajo si një luanesh ashtu siç i takon, si gruaja e Luiz Ellit dhe si një personazh publik i cili ka një zët goxhat fort për sa i përket të gjitha tyre që duan të dëgjojnë, jep mesazhin e saj. Të lutem, këtë video po e përdorim për të mashtruar njerëzit, kështu që mos i besoni deri në momentin që do të bllokohet si faqe dhe do ta heqin, ka thënë Kiara, duke treguar se videot personale apo videot e tyre reale janë vetëm në profilin e saj dhe të Luizit. Tek akandet që nuk jam asun dhe as Luizi, ne nuk kemi asnjë faqe në Facebook, thot Kiara Tito faleminderit, duke shpërndar kështu një faqe në Facebook e cila është hapur në emrin e saj me 26,000 followersa, dhe Kiara tregon që nuk është e saj, por po keq menaxhohet nga dikush tjetër i cili kërkon të përfitojë në emër të tyre. Prandaj ajo i thot dhe njëherë stop këtyre gjërave.